Pas në transmetim të drejtë për drejtë ka detajet e reja nga vrasja në Fier, dyshohet se autori i krimit Demokrat Medinaj ka vrar vete në zgjendur i pajet, por do të lidhemi me Ervis Kuqi në lidhje të drejtë për drejtë. Ervis, përshëndetje. Përshëndetje, jemi spostuar tashmë pranë fushës së mbetjeve në qytetin e Fierit, aty ku vetëm pas më parë është lajmëruar sala operative policisë Fierit se ndodhe një trup i pajet pikërisht në këtë fushë që ndodhet pas shpinës sime. Me njëherë pas mritjes të uniformave blu në vendin e ngjarjes, është konstatuar se trupi i pajet i gjetur në fushën e mbetjeve i përket pikërisht 29 vjeçari Demokrat Medinaj. Pra është konfirmuar plotësisht që i përket trupi i pajet këti personi? Po, nga ana policisë Fierit është konfirmuar që trupi pajet i përket 29 vjeçarit, madje ai është transportuar për në morgun e qytetit të Fierit ku po i nështrohet edhe ekspertizës mjeko-ligjore specializuar, ndërsa nga këshyrja paraprake që i është bërë kufomën që të gjetur në fushën e mbetjeve, nuk janë konstatuar shenja dhune. Duhet të teksuar fakti që fusha e mbetjeve, me ndim edhe të operatorit i njës aliaj, ndodhet fare pran banesës ku një ditë më parë demokrati ekzekutoi me 31 goditje me fik bashkëshorten e ti 28 vjeçare. Nga pamjet që arrim të sigurojmë nga Skype, shohim shtëpin ku 29 vjeçari kreu edhe krimin, pra është vila dykaçe që duket pikërisht në këto pamje, dhe fill pas ngjarjes ai është larguar nga shtëpia duke përshkuar pikërisht këtë rrugë që të çon drejt fushës së mbetjeve, aty ku mësohet se ka kryer edhe vetvrasjen. Pra është vetvrarë në mjediset e fushës së mbetjeve. Në çmë nga është kryer vetvrasja, nga aq informacione sa ke për vist? Ende nuk është deklaruar se si është kryer vetvrasja, fillimisht deklaruar që ishte vetvaru në një nga ato mjedise, por ende nuk është përcaktuar një gjë e tillë, pasi pritet edhe ekzaminimi që do t'i bëhet trupit të pajet të 29 vjeçarit, ndërkohë është pikërisht kjo rruga që ai ka përshkuar për të shkuar drejt të vendit ku edhe ta kryer vetvrasjen pas ngjarjes së ndodhur në banesën e tij në kumbeti e vrarë ekzekutuar me 31 goditje me fik bashkëshortja. Ngjarja fitojnë se ndodhi ditën e djeshme, ndërkohë që trupi i pajet u gjet sot rreth orës 10:20. Pra, në këtë fushë mbetjesh, në vendin e njohur, që i Via e Ngjalës, në qytetin e Fierit. Ne po mundohemi të afrohemi pikërisht pranë vendit ku 29 vjeçari i ka dhënë fund jetës, dhe ashtu si kundër teksova edhe më sipër është fare pranë banesës ku ai kreu edhe ngjarjen makabër. Jam pikërisht këto mjediset ku është konstatuar fillimisht trupi i pajet i 29 vjeçarit e më pas fill pas ngjarjes është larguar dhe është gjetur i pajet në këtë fushë mbetje. Është mësohet se kanë qenë persona të cilët qëndrojnë këtu dhe që mbledhin kanaça apo diçka tjetër, ata që kanë parë të parët që kanë konstatuar trupin e pajet të 29 vjeçarit e kanë njoftuar edhe policinë e Fierit. Duhet thënë se kjo fundit ishte vënë në kërkim që prej ditës së djeshme për gjetjen e autorit të ngjarjes dhe po të bloqet shumë të ngritën kuese në të gjithë këtë zonë, por me sa duket a i ka zgjedhur shtegun më të shkurtër për të larguar e për të kryer vetë vrasjen pikërisht vetëm pak metra larg banesës ku kreu edhe aktin. Kjo fushë mbetjesh
është një vend. Ne po shohim po vjen çoj me këtë pamje drejt për drejta, është shumë pranë banesës ku është kryer krimi, ku është vrarë 28 vjeçaria ditën e djeshme. Është një zonë mbetjeve, kjo sikurse u përmend, nuk është zbardhur ende mënyra se si është kryer vetvrasja nga ana e 29 vjeçarit. Fillimisht u mendua se mund të kishte varur veten, por ajo është dietur se nuk janë parë shenja në trup, shenja dhune apo vrasje me armë zjarri, nëse mund të thuhet deri në këto çaste, të paktën nga informacionet që janë deri tani. Ervis, kush i vjen të gjendet në vendin e ngjarjes, me të patur të reja do të lidhemi përsëri drejt për drejt. Faleminderit, Ervis. Faleminderit.